sepse gjuaj është vetëm mendimit për ta fshehur të vërtetën, jo për ta thënë atë. Kjo vlen në komunikimin publik në politikë. Dhe ajo që unë mund të them është që ata që kanë qenë në krah të zotit Saljani janë persona që kanë më shumë benefite nga ikjati. Cilët janë ata? Se ishin shumë fakt deputetët e Partisë Demokratike. Një ndërtoa dhe zoti Bardhi. Unë mund të them të trema, unë mund të them për shembull zoti Belin Kolliçi përfiton, zoti Gazmend Bardhi përfiton. Po në shkuptim, çfarë përfiton? Çfarë përfiton? Sikon në luftën brenda llojit, gjithmonë kur një person i cili është krahte ose është më lart në shkallën politike bie, kjo është në favorin atyre qoftë që janë horizontalisht, qoftë më poshtë, qoftë atyre që janë sipër. Pse? Sepse ata që janë sipër përfitojnë për ta zvendësuar me njëri që i përket klanit vet politik, ndërkohë që ata që janë horizontalisht ose më poshtë përfitojnë sepse tentojnë të zënë vendin. Mirë, megjithatë, një gjë është e sigurt, do psohet aksioni opozitar, megjithëse zoti Saljani mbas marrjes vendimit tha në burg apo jashtë tij, unë do të vazhdoj që denoncoj qeverinë Rama. Cili para kush logjik vlen që e vërteton që do psohet aksioni opozitar? Pa, duke qenë se nuk ka një prej eksponentëve të saj më të rëndësishëm, tani bien dakord, zoti Saljani ka qenë goxha aktiv. Loja politike aksionin opozitar. I nderuar, loja politike është njësoj si loj bixhozi. Qëndron në metodologjinë që përdor lojtari që dhe me një dorë të këshia letrash mund të përfitoj një benefit edhe më të madhë, se sa po të dishtë luash me një dorë të mirë letrash. Qëndron të aftësia si e përdor. Mund t'i edhe dhe kështu, qëfar përfiton? Si mund t'a përdor? Kjo më rrit... Po, sepse kemi patur një mbjetit e zakonshme? Po, si do t'i edhe reagini? Shiko, ajo që mua më linë si pyte është kjo. A intereson më shumë opozitës një Saljan, në thonjë sa i vdekur politikisht, sa një Saljan që do ishte në arenën politike? Për këtë ju pyet edhe unë, sancionohet, po. Unë mendoj, pavarësisht se këtu mund duken pak si diabolit ose perfekt, por politika e tillë është që nga një herë kur atakohet drejtuesi, që të ketë sa më shumë dëm kolaterale, i përforcon argumentin ose tezën e vet që un po sulmoj politikisht. Pra në këtë moment, e kuptova. Zoti Berisha, pse vlen për zotin Saljani kjo dhe nuk vlen për zotin Berisha, i cili prej muaj tashmë, prej gati një viti ndodhet në arrest shtëpie. Pse duhet të vlej për zotin Saljani? Zoti shiko. Vlen ajo, e para punës si herë, zoti Berisha ka pasur çinë fillim të tij të pra të shfaqjes akuzës dhe të shfaqjes non grata sfidën me institucionet e drejtësisë. Dhe zoti Berisha, për të mos e zgjatur te kjo pjesë, çmohet që kur nuk i ka institucionet në koherencë me mendimet e veta politike, gjithmonë ato janë ora bulevardi, lavire bulevardi, kujtojmë gjuhën e vet politike, se këto nuk po i them unë, ose janë institucionet që shkelin kushtetutën dhe ligjet. Mm-hmm. Kurse kur janë unitet, dhe tashi këtu është një fakt, i cili u thjesht po e hap kutinë e Pandorës, e njëta gjyqtare, e cila ka qenë pjesë e trupit gjykuese që i dha vulën zotit Berisha dhe Foltores, është e njëta gjyqtare, e cila ka qenë pjesë e trupit gjykuese që la në fuqi vendimin për dënimin e Saljanit. Tani, në qoftë se Partia Demokratike do të takojë trupin gjykuese, duhet deklarojë se ku kjo zonjë mbaron se zbatuar drejtsinë dhe fillon të zbatojë urdhrat e Edi Ramës. Sepse në qoftë se në këtë moment ka zbatuar urdhrat e Edi Ramës, pyeta Linda, ka qenë urdhri i Edi Ramës edhe dhënia e vulës pro Partisë Demokratike të rithemelimit? Ajo që mua më bën të lind pyetjen si studues i shkencave politike dhe i filozofisë, në qoftë se kjo gjykatë ka zbatuar ligjin ose nuk e vendime politike pro majorancës, për i merë diku tjetër, a mos pastron, po bën një spastrim të radhëve politike për të liruar rrugën atij që dohet pasuesi Sali Berishës, konkretisht për shembull vajzës së doktorit zonjës Maltezi, pasi mos haroni, zoti Saljani ka qenë një nga kundërshtarët më të mëdhenj të zotit Berisha, bashkë me zotin Bardhi. Në politikë asgjë nuk harohet, ëh. Mm-hmm. Thjesht qëndron poshtë tavolinës. Kjo çështje ka hapur një kuti pandore. Kjo është ajo që më thënë. Kujtova, meqense jemi këtu, meqense jemi këtu, edhe në momentet e para kemi pasur akuza politike nga zoti Bardhi, ka përmendur zotin Xhafaj. Në kuadër të kutisë pandorës, që thatë ju, jemi përballë një fakti të tillë. Shiko, ata që përfitojnë, e di çfarë bëjnë, gjithmonë shtojnë benzinë zjarrit. Kështu që nuk është se bën përshtypje akuza zotit Bardhi. Në moment që ti shqisoj si të kesh njëri të smurt atë që spital, dhe ty të intereson që njëri u joti smurt të shpëtoj, apo ti do të takosh doktorin si i korruptuar. Sepse po more të sulmosh doktorin dhe infermierë, ti bej që nuk e me shërbimin i smurit. Tashi vendosin ekuacion këtë loj krasimi dhe po mirë, ta vendosim në ekuacion. Si do të reagojë Partia Demokratike përballë një
penalizimin e thojza, si që është dënimi i një prej antarëve të saj, të një deputeti në rasin konkret me një vit burg. Zoti Berisha në rjetin social tha mos bindje civile. Po, lere më sa to janë pasaj aksione politike që mundohen ta përfitojnë në kodën politike. Po. Ideja ashtu që nuk e se për Zotin Berisha ashtu një humbje madhe. Nga stoli rezervave, për shembull, mund qohet Zoti Alizoti dhe futet në formacionin politik në fushën e lojës. Është, nuk ka njëri të patvendësueshëm politik. Po, lidhi, si që përëndon, lindë prapë, kushdo që hyrë dhe dhe nga fusha e lojës, e gjithë generalitetit dhe aftësia politike që ndronë, që si ti një atakim dhe informacionit të në politik, e përdorë si në rafshin personal, si në rafshin e fuqisë dhe grupit të në politik. Si do të përdorë? Si do të përdorë? Si do të përdorë? Sepse kemi edhe në mjedi kërësirë. Normal që do të përdorë si atakim. Po, atakimet i kemi pasur, akuzat i kemi pasur, në thash që në minutat e para. Po, pra, po. Po, po, për te i kësaj, çfarë ndodh? Atëherë, se është një rast i paprecedent, duhet të thënë. Strategji e dobët politike nga ana e Partisë Demokratike. Do më thënë, kjo narrativ i ka rënë. Fakti që faktori ndërkombëtar, ambasada amerikane, departamenti amerikan i shtetit, po edhe përfaqësues të vendeve të tjera të Bashkimit Evropian, e mbështesin strukturën e posaçme antikorrupsion dhe gjykatën e posaçme, tregon që kjo narrativ është e dobët, se sa e kuptojnë, qoftë këshilltarët e doktorit, qoftë vetë doktorit, qoftë Partia Demokratike, kjo është problemi i tyre i nderuar, s'është problemi im.